Si e me Olta Gjarin këtu. Dysh banorët e Big Brother VIP Albania filmohen gjysmë të zhveshur në hotel. Çdo gjë po lidhet me Big Brother VIP, e me se duket kjo që është tem bisede në xhirimet e filmit të aktores Monika Lubonja. Kjo e fundit postoi një video ku shfaqet së bashku me kolegun e saj Gent Hazizi në dhomën e një hoteli. Turja ishte shtrirë në shtrat ndërsa Genti gjysmë i zhveshur, pasi kishin xhirimet e një skene të filmit Trye Zezez, ku marrin pjesë të dy në role protagonistësh. Gjatë bisedës mes tyre nuk mojnë dhe nga cmime rrjet eksperiencave në Big Brother VIP, e mes tyre u përmend dhe Olta Gjyqari. Më kish marmalli për ty, hiqi duart, hiqi. Gent Hazizi, dëgjo, nuk jemi Olta Gjyqarin këtu, unë jam Monika. Ha mose e kemi sken filmi tani, ha pra, unë jam Monika. Ke qënë dhe ti te Bigu, po ha, kam qënë tek Bigu, po ke një shat, jo tek dy shat, ka treguar ndër të tjera Monika Lubonja.